Kaloj një gruash të ekspozita e fundit e piktorit dhe profesorit Gazment Leka, qelur në galerin Fab. Një grua që hera herës u afrohet perëndive, patentuar të mitizohet, vjen ashtu qartë si drita, në 15 tablot në vaj e 13 vizatime, për të himnizuar të bukurën toksore, gruan poezi, ato që adhurojmë çdo ditë pa truket e make-upit, ato që është fillesa e gjithçkaje, ngalin dhe merr krah një jetë. Në një intervistë për Syri Televizion, profesori Gazment Leka rrëfen se si erdhen tek shpirti i tij ndjeshëm këto punime. Unë kisha shumë kohë ndërmend që t'i kushtoja një ekspozitë gruas. Jo thjesht femrës, jo thjesht vajzës. Ajo e cila shkon tek limiti ku bashkohet harmonia femërore dhe me harmoninë mëmësore. Unë do të merja të gruan e zakonshme, ato që ne shohim për ditë, ato që neve na kalojmë pranë. Për kur unë nisa këto lloj vizatimesh edhe këto piktura, thash unë do shkoj tek do bëj një afërdit primitive të kohëve moderne. Unë nuk doja ta bëja të bukur për syrin e tjetrit. Unë doja ta bëja të bukur për simbolin që ajo përfaqëson, për qëndrimin që ajo ka. Detaj që intrigoi kuratorin Ermir Hoxha ishte mungesa e ngjyrës së kuqe që donte ta lidhte me pjesën e Erosit standard, i cili është komplet ndryshe nga nudot që propozon Leka. Kuqja munguar kishte lidhje pak me mungesën e ngjyrës kuqe që është ngjyra e Erosit, që në ekspozitë në fakt ishte zëvendësuar me ngjyra gravitacionale, ngjyra toksore. Sepse në fakt edhe vetë figura e gruas që ai propozon është një grua më tepër që shkon pak me imazhin e gruas primordiale, sesa një grua që e kemi mësuar ne sot për ta parë si një objekt fetishi, si një objekt sensualiteti të ekzagjeruar. Për të gjithë dëshmirësitë e artit, ekspozita do të qëndrojë e hapur në Galerinë e Arteve të Bukura deri më datë 12 nëntor.